Ka drejtë prokurori të kërcënojë të pandehurin, të lutem. Tani, prokurori ka një etikë. Duhet të ketë etikë. Duhet mbajë frena, siç e thonë. Ti janë këput frenat fare. I pandehuri mund shajë sa dush se etikë e prokurorit kjo është. Po. Pra, një person zyrtar është trajnu për atë punë. Sa i të shajë sa dush, të bim po. provokime dhe ziu grushta në sallë gjyqit. Kjo s'duhet ndodhë. Në qoftë se prokurori, do të thotë si pasojë e provokimit, bën një veprim të paligjshëm ose të në kundërshtim me kodin e etikës, edhe prokuroria ka një kod etike, ka një një rregullore të miratuar nga KLP-ja për sjelljen e prokurorit. Mezi po pres të fillojë emisionin e vet Dhamalia që t'i bëj pyetje dhe i ktheni përgjigje atij. Kjo pra. Tani, se jo, ai ti po po. Një sekondë, ti po nuk po Emision unë ta jap ose ma po lekët më lër. Ti vazhdo. Jo, po ti nuk mund të bësh pyetje majt as gjatë as aty dhe po, jo, jo. pastaj thu kam të radhën me fol. Mirë pa, po atë informo para se të vish në emision. Ti do që ti marrësh informacionet këtu. Jo, jo, s'po marr informacionet. Këtu jep ti do japësh konkluzione. Për publikun në informacionet e kam. Jam dakord, po, jam dakord, po. Po bëre 17 pyetje. Lutem, Anduenës nuk i bëre asnjë pyetje. Le goca ka. Anduenës dhe Esion nuk i bën pyetje. I bën pyetje vetëm.